等一下，再动点啊！蓄气，N-am urmă bărbat,我cred. Ai gândit pe așa, nu am gândit. nu Ia mai gândit, ce împărțin ai gândit. ce caci, țup, șpres, nu cum Ce poți. împărțin ai gândit. Ma cam urmea nea. Nias, pe am deus, eu. Shum, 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 pa de mendiret, krejt, be, o, shola, ju plëcujen, tana dëshirat, krejt, be, krejt, be, krejt, be. O, krejt shprejsat të mhupen, pa sharet. A përshë se zban me hup shprejsat për jetë. Liburn, Ha, tot. fletërujn, fletërujn, vingësat. Shumë faleminderit, respekti për tyje. Për ty Unë më së kom besu, seriosisht, së kom besu, bërë. hiq, hiq, hiq. Përshëndes, kalem mirë, nëse kemi ako diqka, thuje, Respekt për krejtë. bën një follow Libunit se tash ka me pagu rrotën tjetërt. Rautën e kreditit. Këtë Respekt gjësit më bëni follow, për ndirë shumë për juve. Respekt, Sulli, respekt. Trujtë zërë, gjithë edhe të për ty. Tëmë të. Suksese mira aftira. Ciao. Njerëz, qërë, shumë shumë faleminderit krejt dhe mas pore, kuku. Pritë se jam me filter bre njerëz, vishë ta i ke filterin. Njerëz, qërë, mas pore i për ju kalëzaj se nuk ku mujtë mu la. Shumë faleminderit krejtëve njës. Mas por e pjo kalzaj që nuk u mujtë mu la. Shipe faleminderit. Nuk u mujtë mu la se jam kon në për spitali. Jam kon me saban spital. Shumë faleminderit krejtëve njës. Jam kon në spital. Njës. Jam konë, me saba jam shku në spital. Masa nejna, këm shku në spital, këm orë të mjeki, do ma zoni këm hejk zavujen. Edhe jam shku të mutra. Tane ku mor mutrën, e ku mor qikën e mutrës, qikën mutrës ku ka orë me autobus, jam morë në shpi. Kër jam morë në shpi, jam ko lëm, lëm, lëm. Edhe kam, ja kum fut gjumë që të. Masa nejna, kër më ka do gjumin, më kënë prish fëmija, bija, vë gjumin, jam qull, kena ne, kena bo laf, që atë të shpija, edhe njerës, kër ja kër më ka dzu të atë në bobes, e kam vedion, veç mëj me a ka dzu në ashta me zasë, se kështu në kam mirë, nuk mëj me që. Që atë kena ne, ja kër më qitë atë në bobes, bobes, Po, të rështu plëtsisht. Masa ne qështu qështu kena ne ka shpia, kena hunger fli. Masa ne na shkuva dhe njura center, aty ku bësqi që janë ole të koca, i plita dësene, irdha në shpit, të ne umron men me ardhë këtu me hi like, edhe i kum plita përrika, edhe thash hajta në gjithë njënën se një mes ku mujtë mu la, Këto mos më nxjini për të modhe se u të të shëmë hi më lo për flakve, se shëke pësht njerës, dhe më thotë trupin e këm lo, po flakë si këm lo alo. Edhe, dhe më thonë, s'ku mujtë veç flakë më lo, edhe që kjo rezultati i veshve të me. Nuk janë shëru plëtsisht, po mbeten të shëruen. Që kërë nuk është bashkë që shto që shpo duket në kamerë, veç ju, dhe hale nuk ju ka hikë. Se ka pos jatë. Edhe nuk po më dhomin hiqë, është ti për mirë. Edhe shumë faleminderit kredve, kredve, kredim. Më tash i pipi.
Follow me, njerëz, follow me, follow me. Ta baj tre gjosh kote. Big kirurgi, shumë faleminderit, shumë faleminderit krejtve për gjithësi, edhe ju që keni bë lojka edhe krejt, shumë faleminderit. Tanë shëj video në Bobës. Në lojë që kemë repret. Që? E pa qovë këta që kemë, e ke marru me të të minja e me zdi lirë. E jë normal dhe. Se, qëm të jashtë? Për në du ma djoni në bobë. Edhe baba jemi shumë karagu të qysh se tha të një masanina se mutra o ne mutrës bugën me adho telefonin me ingjizu aja nuk është video edhe se ka ingjizu bash krej komplet a beden mutra jeme zdin bre me bovede zdin një telefon me mu që të zdin ma shumë unë ishim fminja dhe unë i kje këtë bo të kesh kësa. Po mojë, mos kesh, letë njët bëhë baka për fujtë. Baba fa, ola kesh. Tha, malësure jetë më dollë, pe, që shtuat mëre. Jetë më dollë malësure pe hujët, tha. Tha, më zbanë kështë së zbanë, tha. Së deshtë me bëhë, ola e tha, që duke djollit. O tha duja, tha, s'po më interesën, tha, po që tonë së desh me bon. O e thash, aj djolli, o shumë i mirë, i thash, pedu shumë, i thash, po anë dhe i ke duje, po së desh që tonë me bon. Edhe që shtu fëllë, e thash, është veç me kimike dhe është hejket. Se për me boba nuk i dën tatujat, asun e personalisht nuk i du tatujat, se nuk... Veç është si du tatujat heq. Ama boba me i ti pa men kërma po tatun. Shumë faleminderit krejtve edhe... Inshallah ja kthej me të mirë. Po, mami ja bajke. Oh, hej, këto t'i njëri. Prit, të në shaj. Pritëni. Ola, në shumë, e?